14:30 jemi duke analizuar protestën e deri tanishme, atë që pritet të ndodhë nesër sigurisht. I kemi kushtuar vëmendje në diskutimet tona edhe diasporës, sepse e dim, e kemi ndjekur që diaspora përveç se po proteston kudo në përbot, i ka hypur avionit dhe ka ardhur edhe në Shqipëri. Si ndjehet kjo energjia që ndjejmë ne këtu në Tiranë, si ndjehet në përbot? Kjo ndjehet shumë bukur në përbot, po ndjehet shumë më bukur kur je në Tiranë, kështu që është një energji që është përhapur gjithandej. Unë vetë sot jam kthyer nga Tirana. Ju ishi dje këtu, pjesë e protestës dje. Dje me gjithë familjen. Kështu që është një energji e paparë dhe bukur e kësaj që shqiptarët kanë vrarë frikën. Kjo është gjëja më e bukur e kësaj proteste, kur shef njerëz të ndryshëm, të moshave të ndryshme, që nuk janë ndjem fare se po i shikon dikush, se po i përgjon dikush, kjo është më madhorja që është arritur nga kjo. Dhe e dyta më madhore duhet të jetë patjetër dorëheqja e Ramës që ne të sjellim precedentin që shqiptarët dinë ta rrezojnë një pushtet. Dhe hapat e tjerë pastaj, sigurisht edhe Klevi e tha që parë do mbiet dakord, nëse ti arrin të hedhësh Ramën që është i gjithë pushtetshëm sot, hapat e tjera bëhen më të lehta sepse asnjëri nuk mund ta mbajë përgjegjësinë mbi supe që të mos dalë sipas vullnetit të popullit. Ne kuptoj. Është ky një revolucion atëherë? Patjetër që është një revolucion. Beson që ende nuk jemi në një revolucion të mirëfillt. Është një revolucion në ngritje, pra ka mënyra të ndryshme edhe revolucionet i përshtaten kohës, pra ka revolucione me armë, ka revolucione si ky që është vrarë më e rëndësishme që ta është frika. Ne duhet t'i rikthejmë pushtetin qytetarëve duke e ditur ata forcën e tyre dhe besoj se po e kuptojnë për ditë, se edhe sheshi e shef që mbushet për ditë. Ne në diasporë po protestojmë për ditë më shumë. Sot për shumë ishte bërë një protestë tjetër në Zyri, që s'është organizuar nga ne, pra njerëzit janë ngritur anë e mban dhe duan të ngrenë zërin ndaj kundrejt padrejtësive që po bëhen atje. Thirrjet në shesh janë të qarta, pra përveç artikulimeve ndryshme, thirrja është ka një mlef ndaj politikbërjes Shqipëri të këtyre 35 viteve. Dhe ndaj asaj se cila palë në pushtet, kur vjen pushtet e trajton Shqipërinë si një pronë të vetën. Pra, që këtu është për të pëlqyer dhe për të përgëzuar shumë. Hapat e tjera, ndoshta nëse mund të them dhe unë mendimin tim, edhe unë jam për një qeveri, për një, si më thënë, dorëheqje të Ramës, të detyruar, kjo do të jetë një fitore e madhe për qytetarët, një qeveri tranzitore mundësisht e përbërë me njerëz të papërfshirë fare në politikë, me profesionistë, që si më thënë, ngrinë atë skenën se si do bëhen zgjedhjet e lira të ardhshme, sigurisht me mbështetjen e ndërkombëtarëve. Kjo duhet, por me dëshirë më të madhe të popullit shqiptar që të kemi një herë mirë, të kemi zgjedhje të lira dhe ndershme. Kodi zgjedhor, gjitha këto janë pjesë e kësaj që duhet ndryshuar. Zoti Lubonja, keni një ndërhyrje? Jo, ndërhyrje. Tani problemi është ky, mendoj unë, që mbasi të t'jap Rama dorëheqjen, duhet evituar, do thoja, një kaos i mundshëm që mund krijohet. Që është? Kaosi është që kush do të marrë vendime. Kaosi? Kaos. Jo dëgjova kauza, po. U përmbys ajo, doli kjo, do më thënë, rreziku është i një kaosi, sepse kaosi politik. Pra, cilët janë aktorët politik. A ka, për shembull, kemi këtë lëvizje, e quajmë lëvizje revolucionare, revolucion, që nxjerrë për shembull si shtati ju nxjerrë figurat e veta, të cilët duhet të gjithë pranuar nga do bëjë një parti politike, sepse kush do ta formojë qeverinë? Po pra këtë po them, edhe unë këtë dua të kuptoj. Ju si çfarë sugjeroni? Do të shkarkohet ai parlament nuk do të jetë në fuqi, më funksional, apo ai parlament me një qeveri të rrëzuar vendos, por nëse është ai parlament që është me socialistët dhe me Partinë Demokratike, mund mos i pranoj këta. E kuptoj. Atëhere, çfarë sugjeroni ju, zoti Lubonja? Si duhet të bëhet? Duhet të kthehet e gjitha kjo në një parti politike? Po të ishte se kjo kthehet e gjitha në një parti politike, dhe kur them parti politike, nuk mendoj një gjë që është sot për nesër, sot i bje goshtës nesër patkojt, në kuptimin se aty ka lloj-lloj, aty ka diversitet. Dhe kjo tjetë pastaj politika e re dhe politika e sardhmes. Unë e shikoj shumë heterogen grupet atje. Dhe që të formosh një parti politike, është një gjë që kërkon një vizion të përbashkët edhe për të ardhme, një vizion për Shqipërinë, jo thjesht rrëzimin e Sali Berishës. Aty mund dalin 3 parti politike. Tedi Ramës? Jo.
me rrëzimin e Edi Ramës, kjo protest mund nxjerrë edhe 3 parti. Ca më të majtë, ca më nacionalistë, se ka dhe thirrje nacionaliste. Ky është ai pastaj që ju folët pak më parë, pra duhet evituar ky lloj kaosi. E pra, dhe kjo duhet menduar, ti më thua çfarë mendoti, edhe unë po mendoj dhe nuk di të gjej një zgjidhje përmbajtare, po di që duhet evituar ky lloj kaosi. Ju s'qen keni te ky grupi organizatorëve që i kanë planet gati. Që i kanë planet gati. Ata që i kanë planet gati duhet na i thonë neve se mund të kenë një plan ata që ne s'bim dakord dhe po luftojmë një kaos gabuar, për shembull, për instalim në një diktaturë, për shembull, që unë jam për atë, Se e morëm ne rrëzuam, tash i vendosim Robespierrin. Aty ke parasysh se revolucioni francez rrëzoi mbretin, po marr një shembull, pastaj filloi lufta kush ta ketë pushtetin aty, Girondin, Jakobin që ishin, erdhi Robespierri preu kokat atyre që kishte përpara i quajti armiq Dantonin dhe këta, se këta nuk e din historinë këta, derisa erdhi Bonaparte, i cili i vuri topat turmës, edhe shtiu mbi turmë, e shpërndau turmën dhe vendosi pushtetin. Nga kaosi ndërtoi rendin. Atë rend që solli shumë të mira, apo solli edhe të këqija. Tashi, apo do të kemi parasysh një gjë që ndodhi në 91-shin, që ishte një parti e cila u transformua nga ky revolucion. Ne tash kemi 2 parti që transformohen, që pastaj hyen zgjedhje, dhe këta bëjnë zgjedhje, dhe duhet dalë diçka, se nuk është se u vendos demokracia me revolucion. Demokracia është proces i ditë përditshëm, mendoj unë, është luftë e përditshme dhe rreziqet që kushdo që merr një pushtet të abuzojë me pushtetin e tij i mbeten. Prandaj në këtë aspekt unë jam për rrugën demokratike. Është sovrani që do vendos në fund, kështu që për sa kohë do merret zëri i qytetarëve dhe janë qytetarët që do vendosin, nuk mendoj që ka ndonjë problem.